Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nuk duhet i ndani nga tavolina. Këto janë ushqime që kurojnë hipertensionin në moment. Të dhënat e Observatorit Global të Shëndetit tregojnë se shqiptarët po rrezikojnë gjithmonë më shumë nga sëmundjet që kanë në lidhje me hipertensionin ose tensionin e lartë. Shqipëria renditet në zonat e rrezikut mes vendeve me prevalencën më të lartë të kësaj sëmundje. Në vendin tonë përafërsisht, 32% e popullsisë mbi 18 vjeç është e prekur nga tensioni i lartë i gjakut. Në vitin 2017, hipertensioni arterial ishte faktori i dytë i rrezikut, shkaktar për shumicën e sëmundjeve në Shqipëri. Ndërkohë, të dhënat e Institutit të Shëndetit Publik, të cilave u referohemi, tregojnë se vdekshmëria për sëmundjet ishemike të zemrës që shkaktojnë nga hipertensioni është rritur 2 herë gjatë 20 viteve të fundit. Nëse çështja e tensionit të lartë nuk merr trajtimin e nevojshëm mjekësor, mund të shkaktojë ngushtim të enëve të gjakut, ishemi dhe qarkullim të penguar të gjakut. Ushqyerja luan një rol të rëndësishëm në mbajtjen e niveleve të shëndetshme të tensionit të gjakut. Në këtë video do të mësoni për perimet më të mira të dimrit që do ju ndihmojnë të ekuilibroni tensionin në mënyrë natyrale. Karrotat janë të mbushura me kalium. Ky mineral ul tensionin e enëve të gjakut dhe zbut ndikime negative të sodiumit. Karrotat gjithashtu ulin rrezikun e arteriosklerozës dhe të ishemisë. Gjithashtu, antioksidantët e panxhari ulin tensionin e gjakut dhe nivelet e kolesterolit. Vitamina B ndihmon në funksionet e nervave. Përmbajtja e lartë e nitratit të panxhari çliron oksid nitrik, një gaz që përmirëson qarkullimin e gjakut, i cili zgjeron enët e gjakut dhe ul tensionin. Kjo barishte është e pasur me kalium dhe lutein. Kjo e fundit parandalon trashin e mureve të brendshme të enët të gjakut dhe ul rrezikun e atakut në zemër. Spinaqi është i pasur me magnez dhe folat, të cilat ndihmojnë në mbajtjen në kontroll të tensionit të lartë të gjakut. Repa është e pasur me kalium. Ky mineral ndihmon në mbajtjen në kontroll të tensionit të gjakut. Repat mund t'i përdorni në sallata ose në supa. Madje përdorimi i përditshëm i tyre do të sjellë benefite të mëdha për shëndetin tuaj të përgjithshëm. Tensioni i lartë i gjakut është një vrasës i heshtur. Të dhënat tregojnë se rreth 1.8 miliard njerëz në të gjithë botën vuajnë nga hipertensioni. 50% e tyre asgjë nuk e dinë se vuajnë nga ky problem. Ai nuk ka simptoma derisa të arrijë nivele të larta ose derisa të shkaktojë dëm në organet vitale, siç është zemra dhe veshkat. Por lajmi i mirë është se tensioni i gjakut mund të mbahet nën kontroll me produkte natyrale. Ato nuk kanë efekte anësore si medikamentet farmaceutike, po sigurisht nuk duhet ta anashkaloni këshillat që do t'jap mjeku specialist. Përdorni magnez. Një studim britanik ka konfirmuar se konsumimi të paktën 370 mg magnez në ditë ul tensionin sistolik me 3-4 pikë dhe atë diastolik me 2-3 pikë. Sasia ditore rekomanduar e magnezit për gratë është 320 mg, ndërsa për meshkujt 420 mg. Ekspertët thonë se për çdo 100 mg magnez shtes, rreziku i ishemis ulet me 9%. Magnezi zgjeron enët e gjakut dhe shmang piksjen e tij. Përdorni çajin i jeshil. Ekspertët kanë zbuluar se pirja e 3 filxhan çaji të zi në ditë e ul tensionin sistolik me 2-3 pikë. Ai diastolik e ul me 2 pikë. Kjo mund të duket e parandësishme në shikim të parë. Ekspertët thonë se këto shifra janë të mjaftueshme për të ulur rrezikun e sëmundjeve të zemrës dhe ishemisë nga 7-10%. Përdorni hudhrat e freskëta. Vlerat e hudhrës për uljen e tensionit të gjakut janë të dokumentuara. Sipas ekspertëve, një dozë ditore të paktën 10 mg alicin ul tensionin sistolik me 11 ml për decilitër gjak. Ai diastolik ulet me 5% brenda një periudhe prej 1-3 muajsh. Lëngu i panxhari. Studime të shumta kanë treguar se panxhari në veçanti pirja e lëngut të freskët të panxharit mund të nxisë uljen domethënëse të tensionit të gjakut.
Një studim australian ka zbuluar se pirja e dy gotave me lëng të freskët pangjarje në ditë e ul ndjeshëm tensionin e gjakut. Tensioni nistë ulet brenda një ore nga pirja e lëngut dhe ulja më e madhe ndodh 3 orë pas tretjes. Kjo ulje atribuohet nitritit, një substancë që zjeron enët e gjakut dhe në mënyrë të ndjeshme do të ulet edhe tensionin e tij. Është e rëndësishme që ti përmbani këtyre rregullave ushqimore në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj të përgjithshëm dhe të mbani larg hipertensionin. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Simptomat e tensionit të lartë mund të përfshin dhimbje koke, dhimbje të mprehta në gjoks, gjak në urinë, por ju gjithashtu mund t'jeni të rrezikuar të keni probleme të tjera të cilat mund të çojnë deri në vdekje të papritur të trupit dhe mendjes suaj. Tensioni lart i gjakut është një kusht i zakonshëm që prek më shumë se 1/4 e personave të rritur në të gjithë botën dhe kryesisht në vendet e zhvilluara. Britania e Madhe, gjendja e cilës njihet edhe si shkaku kryesor për hipertension, mund të shkaktohet nga një dietë e varfër ushqimore, gjithashtu nga stërvitja e mangët dhe nga jeta juaj sedentare. Diagnostifikimi i hershëm i gjendjes është shumë i rëndësishëm. Pasi hipertensioni nga rreziku i disa ndërlikimeve vdekjeprurse, duke përfshirë sulmet në zemër dhe sulmet të trurit. Gjakderdhja në undë mund të jetë një shenjë vdekjeprurse e tensionit të lartë të pakontrolluar, dhe kështu duhet të bëni kontrollet e herpashershme nëse trupi juaj shfaq këto probleme. Ajo shkaktohet nga tensioni juaj i gjakut, i rritur në nivele të rrezikshme dhe mund të shkaktoj dëme të përreshme. Presioni i lartë i gjakut rreth 18-12 mund të dëmtojë enët e gjakut, të cilat i pamundësojnë zemrës në mënyrë efikase të pompojë gjakun në trup. Kur nuk kontrollohen, nivelet e presionit në gjak mund të rriten deri në masën që të filloni të përjetoni simptomat fizike. Disa nga simptomat janë jo specifike dhe mund të anashkalohen si një nën produkt i disa kushteve më pak serioze ose shkaktarve të jashtëm. Këto përfshinë dhimbje koke, lodhje, ankth, konfuzion ose arres, djersitit të tepruar ose marramëndje. Këto simptoma mund të kejsohen dhe të rezultojnë në vdekje të papritur. Ju duhet të kërkoni ndihmë të menjëhershme nga një profesionist i kujdesit shëndetësor. Nëse jeni duke përjetuar vështirësi në të folur, humbje të shikimit, keni gjakderdhje, dhimbje gjoksi, mpirje ose ndjesi e shpimit të duarve tuaj dhe të këmbëve nga një shkak i panjohur. Në të shumtën e rasteve kjo sëmundje shkaktohet nga një tjetër, sidomos nga probleme në veshka. Ja si mund të veproni për të luftuar epidemin e kësaj sëmundje. Hipertensioni dhe diabeti po kthehen në dy epidemi të mëdha. Shpesh hipertensioni vjen për shkak të sëmundjeve të tjera, ndërsa në raste të tjera ai mund të jetë i trashëguar. Në 100 raste me hipertension, 80 veta nuk i din se vuajnë nga ky problem, ndërsa 20 raste të tjera vuajnë nga hipertensioni i trashëguar. Simptomat të një sëmurimi me hipertension janë këto: dhimbje koke, sidomos në mëngjes, veshë që gumëzhinë, marrje mendsh në mënyrë të vazhdueshme, ndonjëherë të del gjak nga hundët, depresion pa e ditur shkakun e vërtet. Presioni mund të nxehet lehtë dhe kështu të marrë kohë më kohë. Personave të sëmur i skuqet fytyra. Shpesh ata kanë në gjendje të fikti. Disa nga shkaqet kryesore që shkaktojnë këtë sëmundje janë edhe defekte të veshkave, tumori adrenal, ngushtimi i aortës e të tjera. Në këto raste hipertensioni quhet dytësor, sepse vjen si pasojë një sëmundje tjetër. Ndodh që kur sëmundja tjetër që shkakton hipertension zhduket, edhe hipertensioni zakonisht zhduket bashkë me të. Tipi tjetër i hipertensionit quhet primar. Ky lloj hipertensioni prek pjesën dërmuese të sëmurëve me hipertension. Shkaktari i tij ende nuk njihet, por besohet se është rezultati shumë faktorëve si trashëgimia, mbipesha, mënyra e ushqyerjes, mungesa aktivitetit fizik e shumë probleme të tjera. Mësohet se hipertensioni quhet ndryshe edhe vrasës i jeshtur, sepse mbetet i pa diagnostifikuar në kohë.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.